Tashtë ta bëjmë gati, ja hurëm atë, bëjmë gati për litarin. Marave shë tash, do t'i bëjmë litarin, do t'i bëjmë gati. Po, s'ki litarin? Po, t'ashtë? E, vishtarën e jo mi që kanë... I lojnë në folje, do. I lojnë në folje. Tashtë e bëjmë gati. Pa, pa, e hoqa. E hoqa. Come on.